përbalohet jeta nëse sjehaj tut. Bjellet para syve, por askush në burg. Njerëzit po vet vriten e po lien në rrugë. Nëna po merë borç, po i nxjerrin jashtë shtëpisë me forcë. Nuk e di as ku të protestoja e dëgjojnë. Para se të bjerë nata duhet ta ndimojnë. Të nesër me s'do ketë më shpirt, po ku vom. Ku mbeti amaneti e Ismail Qemalit. Ku është shkolla e premtuar e ku është spitali. Pse fëmia im do duhet ja shtetit të dalë. Të jetoj në tokë tjetër se e jote se falë. Siguri, as oksigen përveç lotë. Çmimet shkojnë lartë me të njëjtën rrogë. Erdhi koha që të themi jo nga sot. Si u shqiptar, hapi sy shiko. Jo u shiko. Botra dhe vlezër, nga ura deri të sheshi Skënderbej, Belinda Balluku dhe Rion Belia e kanë figur tritat, sepse nuk duan të shihen se sa jemi. Ju lutem, dizini telefonat, që si Belinda është Ulani, për edhe Edi Rama, ta shohë vërtet se sa jemi këtë shesh. Të gjithë, deri të sheshi Skënderbej. Antidera, du bom vlera, po na shijojm plera. Media nuk është më me popullin, jemi kora tjera. Argëtimi marra mendin për çka fshihet nën tokë. Çka planifikohet natë, çdo ditë hapet një grop. Sa me gjakun e ftoht, ky gjykatës ta thot. Ai që ta vrau nënën do lirohet që sot. Skënderbeu tatuazhi po e bëni më kot. Po shesin të ardhme në vendit duke shitur një vot. Nëse të kam betur shpirt dhe arsye në kokë. Nëse nuk do që dhe jetë t'japësh me koncesion. Erdhi koha që të themi jo nga sot. Zjo shqiptar, hapi sy shiko. Jo